Numri udhëtarëve që kanë lundruar me tragjedet e linjave Durrës, Bari, Durrës dhe Durrës, Ancona, Durrës përgjatë gjysmës së parë të këtij viti ka shënuar rënje, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Deri tani janë regjistruar afro 250.000 udhëtarë që kanë kaluar përmes portit të Durrësit. Në fakt, rënja e numrit të udhëtarëve nuk është një zhvillim i ri, pasi ky trend është vënë re që prej vitit 2011. Në atë vit, numri i përgjithshëm i pasagjerëve arriti në rreth 855.000. Pavarësisht luhatjeve nga viti në vit, numri ka pësuar një rënje të lehtë. Ky zhvillim përkon me liberalizimin e tregut të fluturimeve ajrore, ku çmimet e biletave, veçanërisht sa i përket disa fluturimeve me Italinë, janë ulur ndjeshëm. Kjo ka bërë që mjaft prej udhëtarëve të drejtohen avionëve, kryesisht në rastet kur ata udhtojnë pa shumë bagazhe. Gjithsesi, tragjedi vjen të mbetet mjeti i preferuar i transportit për ata që udhtojnë me bagazhe të shumta apo edhe bashkë me automjetet e tyre. Kjo është edhe arsyeja që krahas udhëtarëve përgjatë 6 muajve të parë të këtij viti, me tragjedi kanë hyrë apo kanë dalë nga Durrësi më shumë se 25.000 automjete të llojeve të ndryshme. Ndërkohë vijon të rritet sasia e mallrave që transportohet me tragjedi. Italia është partneri kryesor tregtar i vendit tonë dhe tragjedi është mjeti që mundson pjesën më të madhe të shkëmbimeve. Sasia e mallrave që tragjedet kanë transportuar kanë bërritur në afro 443.000 tonë. Kjo sasi rezulton rreth 9% më e lartë se sa ajo e gjysmës së parë të vitit të kaluar. Sa i përket tregtisë me Italinë, lehtësirat që ofrojnë tragjedet janë të pamohueshme, duke shtuar këtu edhe faktin se një pjesë e mirë e mallrave transportohen në kontejner. Më shumë se 20.000 kamion dhe trailera kanë kaluar përmes portit të Durrësit, të gjitha me mall që vjen apo që shkon drejt tregut italian.